Në marsin e vitit 1998, së bashku me këta dy haroj të kumëve cilët janë aktualisht prapanish. Në ato dritë fillimit marsit 1998, të prirë nga bashkëlutëtari jënë, përgatësisht aktualisht Presidenti Republikës Kosovës, Hashim Thaçi, jemi futur në kufirin shqiptar-shqiptar për të ardhur në Kosovë. Kanë qenë shumë bashkëlutëtarë cilët tani janë në altarin e lirisë, Komandant Kumanova, Komandant Zefi nga Kaçaniku, e shumë tjerë, ndoshta s'moj i përmendi gjithë, por duhet them është Samiu, këtu i cili është i gjallë, një edhe ku është Fatmiri, cilin e kemi tani politikë Shukri Buja. Gjatë gjithë rrugës, më shumë se 20 herë, Femil Ladruci dhe Gjev Ladruci në kam pytur, a moj të arrim një herë në Drenicë, të luftojna për Kosovë. Dhe, ata i arritën të vinë Drenicë dhe luftu për Kosovë, nuk vdesen për arsye se asot, ata nuk kam dekur, ata janë me ne e këtët përjetësuar. Femiu dhe Gjeva, në gjitha ata cilët e din, nuk kanë lënë fëmi, por ata kanë lënë për fëmijët e Kosovës një trashgimit paqëmushme, e cila është vetë liria e tyre cilën ne sot e gëzojmë, edhe është shteti pavarë dhe sovran i Kosovës cili është amanet dhe trashgimi për gjithë gjenerata cilët do të vinë pas. Shteti vini pavarë dhe sovran Kosova është krijesë shtenjë për ne, është shtëpia jonë, është pacënuar, është sovrane, është unike dhe për të do të punojmë çdo ditë mënyrën që asë kushe vëtëm të cënoj, por mënyrë matë veçantë të zhvillojnë perspektiven e zhvillimit euroatlantik me zhvillim ekonomik në cilën qytetarëve tanë do të krijojnë perspektiv në vendin e vetë, në shtëpit e veta, jo të kërkojnë perspektiv jashtë shtëpive të tyre, jashtë Kosovës sonë të dashur. Ju si ju gjojmë Drenas, Drenicë, bashkombas, shqiptarë, këtu e ku të qieni. I nderuam President i Republikës Kosovës, shkëllqësia juj, zotë Hashim Thaçi, i nderuam President i Republikës Shqipërisë, shkëllqësia juj, zotë Ilir Meta, i nderuam Kryetari i Kuvendit të Republikës Kosovës, zotë Kadri Veseli, i nderuam President të Kosovës e të Shqipërisë, zotë Mejdani, zotë Shejtiu, zotë Mojsiu, i nderuam Kryetar Bedri, i nderuam Ali Ahmeti, i nderuam e familje, Vladroqi, Krasniqi, nderuam kryetarët të komunave, Skënderajt, e Drenasit, Bekim Jashari, e Ramiz Dadroci, nderuam General Rama, ministra, deputet, gjithë ju prezent. Shqiqoni, ne jemi popull që në rrugën për liri, nështë e kemë përvojën matë gjatë. Nështë ne i takojmë popullëve të botës, që rrugën e vetë deri liri e kanë matë gjatë më të mëshme. Mund të kemë bi mija vjetë. Po traditën me kultivu lirin, me kultivu vlerat e liris, edhe mundësin, jo vetëm traditën, po mundësin e kemi për të parën herë në Kosovë. Ne ju kemi gëzu në 100-vjetorit shtetit shqiptarë, ne ju kemi gëzu antarësimit Shqipërisë NATO, ne i gëzojme sukseseve të kombit tonë, çdo ditë ku do që i arrim ato. Ska dëshim që ku do që jemi sot shqiptarë, po jo vetëm shqiptarë, liri dashës, i gëzohëm i faktin, se në vendlinjën e tyre, në Kosovën e lirë, në Drenasin e lirë, janë këthyje në përjetësi, në shtatore, herojt e kombit tonë, luftëtarët e shumë, njerëz që e kanë gëzu respektin e çdo bashkë luftari, e çdo qytetari në ato kohët shtira, ku çdo që ka pas në derin, ti një asa të shkurt, e dinë se kush ishin fehmi e Gjev Vladroqi. Faleminderit Kryeministër Haradinaj, tani iftoj para jush ish Kryeministrin dhe Ministrin aktual të Qeverisë së Republikës së Shqipërisë, shkëllqësinë e tij, Pandeli Majko. Të nderuar president të kësaj dhe asajane, të nderuar miq, bashkëluftar,
të UÇK-s, të atyre që janë sot gjallë dhe të atyre që me eshtin e tyre mbajnë gjirin e sot me të Kosovës. Jam i nderuar që sot në njën e një familje të lidhur me UÇK-n dhe qëllimin më të vjetër të shqiptarëve, atë të ekzistencës dhe të jetesës në liri, të jemë sot këtu përballë dy busteve. Të dashur miq, këta dy buste nuk i takojnë vetëm Kosovës, i takojnë edhe Shqipërisë, i takojnë të gjithë shqiptarisë, sepse këtu nuk është shkruar vetëm historia e Drenicës apo historia e Kosovës, është shkruar historia e të gjithë shqiptarisë. Ndaj vim për ulemi me respekt në heshtje përballë tyre dhe veprës. Ka shumë gjëra që përballë popullit ton quhen të pamundura. Dhe përballë të pamundurës ka vetëm një mance. Ajo është sakrifica. Ka pasur ditë vështira për shumë njerëz që kanë thënë nuk bëhet, nuk mundet, nuk do ja dalim. Por ja, ky burrë dhe kjo grua këtu e matën, ecën dhe dhanë jetën, duke sakrifikuar, duke thënë se e pa mundura bëhet e mundur, se Shqiptaria do të vazhdoj, do të bëhet. Prandaj, lejoni ju përshëndes të gjithëve, në veçanti familjarve të atyre që nuk janë më, por që me eshtin e tyre mbajnë lirinë sotme. Ju faleminderit. Faleminderit ish kryeministër Pandeli Majko, një herë është qytetar nderi i komunës së Drenasit. Zonja dhe zotrim, ftoi liderin e shqiptarëve të Republikës së Maqedonisë, shkelqësinë e tij zotin Ali Ahmeti. Nderuar vëllezër e motra nga Bardh Drenica, i dashur president Thaçi, kryetari kuvendit Veseli, kryeministër Aradinaj, president i Shqipërisë zoti Meta, president Mejdani, Mojsiu, Sejdiu, dashur Ramize Bekim, e Rahman Rama, dashur Basalok Betri, nderuar zëvendës kryeministër i Republikës Maqedonisë, zoti Lika, të gjithë ju, përfaqësues të pushtetit vendor të Kosovës e kryetar komunash nga Struga, Likova, Saraji, e Lugima e Preshevës. Sot është një ngjarje e veçantë. Sot është një moment i rëndësishëm se dalin dhe shpalosin dy figura të mëdha televizjes sonë kombëtare, shqiptare, jo vetëm asaj të Kosovës, për të mbarë hapësirave që ishën në pushtim nga pretëria Serbo-Jugoslave. Ngjarjet e vitit 1981 që organizuan nga tempulli i shejt Universiteti i Prishtinës nuk bashkoi vetëm shqiptarët në Kosovë, por nga Struga, Mitrovice, Ulqin. Femilla Drovci ishte ura lisë mes Universitetit e Zagrebit, Ljubljanës e Sarajevës, me çka shumë nga ato bashkëve primtar janë pranishëm edhe këtu. Qekzojnë shumica e Shqiptarisë,
fatkesish në Lubin Preshevë, sot jemi në një gjendje pak më ndryshe. Por shpresojmë dhe besojmë fort se institucionet e Kosovës, presidenti Republikës Kosovës Zoti Hashim Thaçi, me kauzën e tij në dialogun që e pret me Beogradin, e kërkesën që kemi drejtuar në institucionale gjitha institucioneve të Republikës Kosovës, duke filluar nga presidenti, qeveria, parlamenti i Republikës Kosovës, që atë kërkesë ta shurtojnë dhe ta përkrahin deri në fund, sepse dëshmorët si Xhev, familja Drovsi, si dëshmorët Jashari, Aradine dhe gjithë dëshmorët të tjerë, dhe sot që kemi veteranët, invalidët, gjithë ata kanë pas një qëllim që një ditë toka shqiptare të jenë në një ombrellë, në një Shqipëri etnike, si që ka falë Zoti i madhë Shqipërinë. Të nderuar të pranishëm, në emër të familjeve të heronjve dhe dëshmorëve dhe martirëve të Lirisë, ftoj për një fjalë rasti kryetarin e Skënderajt, Zotin Bekim Jashari. I dashur kryetar Ramiz Ladroci, e dashur dhe shumë respektuar nëna Ki, të dashura dhe shumë të nderuara familjet e dëshmorëve, i nderuar president Thaçi, i nderuar president Meta, kryeparlamentar Veseli, kryeminister Haradinaj, i nderuar Zoti Ali Ahmeti, të ndëruar ish president Sejdiju, Mejsiju, Mejdani, të ndëruar deputet, ministra, zëvanskri ministra, shoqata dalur nga lufta, të ndëruar general lejtnant Zoti Rahman Rama, të ndëruar general tushtis shërimtare, të ndëruar general dhe komandant i fundit i brigadës 114, Zotin Nuradin Lushtaku, të ndëruara familje të martirëve të Lirisë, invalidëve, veteranëve, zonja dhe zotri, qytetarë Drenasit, Drenicës, Kosovës, gjithë trojeve shqiptare. Kur mblidhen fijet e kujtesës dhe të kalurës tonë që tashme janë pjesë e historisë, general i kolonel Fehmi Ladrovci dhe general major Xhev Krasniqi Ladrovci janë mostra e idealeve tona. Si fitohet liria, si mbrohet jeta dhe qenja jonë kombëtare. Janë personazhe sikur të zbritur nga këngët heroike, për të ndalë një ushtri, për të ndalë një ushtri gjakatare, si që kishim një punë me ushtrin serboslave. Në këtë ditë madhështore, për Drenasin, për Drenicën, për kombin tonë, pas 20 vitesh të gjata, na u këthyën në brëndzë, Bacafej e Tatagjev. Heroj ynë dhe heroina jonë, se ka Shqipëria bie bia, kur i duhen si legjenda, janë dëshmi, Fehmiu dhe Xheva. Dëshmi të cilët sot ne jetojmë. Sot, po përjetësojmë me praninë e përhershme në zemrën e Drenasit, në zemrën e Kosovës, për të dhënë mesazh se kjo tokë ka Zot. Se kjo tokë lind bie bia që i prinë qendresës me heroizëm. Të ndëruar të pranishëm, vëllezër dhe motra, nga sot, jo vetëm Drenasi, po krejt Drenica dhe Kosova, ka më shumë hijeshi, ka më shumë madhështi. Sepse përjetësia e Bacesfej,
e të të zgjel, i dedikohet shekujve, i dedikohet gjeneratave të tashme, e të arme të kombit tonë, se si jetohet e vdiset për atë vej, ashtu si komandanti ynë e juaj Adem Jashari. Përjetësisht, jam falendërus ndaj mësimit që mora se penda e pushka janë të pandashme për atë dhej. Faleminderit Bacafej, faleminderit Dadaxhev. Vepra e tyre është shumë më e madhe se sa që mundemi sot të tregojmë. Me dashurinë e tyre ndaj lirisë, ngriten në zemrat tona bedenat e pathyshëm të qenjes, të dignitetit, për të qenë shqiptar në tokën tonë, në shtëpinë tonë. Faleminderit Bacafej, faleminderit Dadaxhev, qoftë i përjetshëm kujtimi ndaj gjithë heronjve, dëshmorëve dhe martirëve të lirisë. Lavdi, egzofshim për jetën e motë të shtatorit. Faleminderit.